Lindur në Tiran më 12 qershor 1974, Lulzim Basha mbaroi me rezultatet e shkëlqyera shkollën 8-vjeçare Skënder Çaçi, si dhe shkollën e mesme Sami Frashëri në Tiran. Lulzim Basha u angazhua që në dhjetorin e vitit 1990 bashkë me të rinj të tjerë gjimnazistë të Tiranës për krah studentëve dhe Partisë Demokratike të sapo themeluar. Pjesëmarrës aktiv në protestat para dhe pas zgjedhjeve të marsit 1991, gjatë zgjedhjeve të vitit 1992, ai ishte vëzhgues i Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Zotri që unë njoha, gjimnazist, në vitin 90, i cili panda bashkohi me ne në demonstrata, bashkohi në gjitha vëmëtarit, dhe që pas fitores u largue për vite studimesh në Holland. Në vitin 1993, Basha nisi studimet në Universitetin e Utrehtit në Holland, ku diplomua në të drejtën europiane dhe ndërkombëtare publike. Në vitin 1999, Lulzim Basha u bë pjesë e skuadrës që përgatiti akt akuzën për krime lufte ndaj Slobodan Miloševićit në gjykatën ndërkombëtare për krimet e luftës në ish Jugosllavi. Ai më pas shërbeu në misionin e Organizatës së Kombeve të Bashkuara në Kosovë, ku ndihmoi në krijimin e Ministrisë së Drejtësisë në Kosovë. Në korrik 2005, Lulzim Basha u zgjodh deputet në Kuvendin e Shqipërisë si një nga përfaqësuesit e qytetit të Tiranës. Fitore si një prej zonave të vështira elektorale për Partinë Demokratike në Tiranë, i parapriu angazhimi Bashës si koordinator i Komitetit të Orientimit të Politikave, ZDN-s i fushatës 2005, dhe pjesëmarrja e tij në dhjetra debate televizive përballë përfaqësuesve të mazhërancës socialiste. Në qeverinë e re të kryeministrit Berisha, Bashës ju besua fillimisht detyra e ministrit të Punëve Publike, Transportit dhe Telekomunikacionit. Në këtë detyra i nisi punimet për ndërtimin e rrugës së Kombit, autostradës Durrës-Kukës-Morin, vepra më e madhe infrastrukturore e ndërtuar ndonjëherë në Shqipëri, e cila bashkoi Shqipërinë me Kosovën. Është një moment që e kam imagjinuar, përfituruar, ëndërruar me dhjetra, ndoshta me qindra, ndoshta me mijëra herë në këto 2 vjet që kur nisëm punimet në tunel. Dhe sot po e përjetojmë. Çfarë mund të them tjetër përveç se i falemi Zotit që jemi brezi që bën realitet ëndrrën e gjithë brezave. Në maj 2007 Basha u zgjodh ministër i jashtëm i Shqipërisë në një kohë kur për herë të parë Shqipërinë e vizitoi një president në detyrë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, George W. Bush. Gjatë drejtimit të diplomacisë nga Lulzim Basha, Shqipëria mori ftesën dhe një vit më pas u antarësua në NATO. Hapi negociatat për liberalizimin e vizave me zonën Schengen, ju pranua aplikimi zyrtar për antarësim në Bashkimin Evropian dhe Kosova u shpalle pavarur. Në zgjedhjet parlamentare të vitit 2009, Lulzim Basha kryesoi fushatën elektorale në qarkun e Elbasanit, ku Partia Demokratike shënoi një rezultat historik, duke marrë 7 nga 14 mandate në krahasim me 2 mandate në vitin 2005. Në qeverinë e re Bashës ju besua portofoli ministrit të brendshëm. Në drejtimin e tij u përmbushën të gjitha kritere teknike për liberalizimin e vizave në zonën Schengen, si dhe u arritën standarde të reja në luftën kundër krimit, aseteve kriminale dhe bashkëpunimit në fushën e rendit dhe sigurisë. Këto hapa bën të mundur vendimin e Komisionit Evropian për heqjen e vizave për qytetarët shqiptar në dhjetor të vitit 2010. Në vitin 2011, Lulzim Basha kandidoi kundër ishkreut të Bashkisë së Tiranës Edi Rama. Fushata e Tiranës u konsiderua fushata më e mirë që Partia Demokratike kishte zhvilluar ndonjëherë. Fitoria e Bashës riktheu Partinë Demokratike në pushtet në Bashkinë e Tiranës pas 11 vitesh. Gjatë më pak se 2 viteve në drejtim të Bashkisë Tiranë, kryebashkiaku Basha ka udhëhequr një proces transformimi të kryeqytetit shqiptar. Zhvillimi ekonomik dhe punësimi, përmirësimi i cilësisë së jetës për qytetarët e Tiranës dhe zbatimi një numri projektesh strategjike për ta shndruar Tiranën në një qytet modern dhe europian janë shtyllat kryesore të këtij transformimi të përditshëm dhe të prekshëm për qytetarët e Tiranës dhe të gjithë vizitorët e kryeqytetit shqiptar. Në qershor 2012 Basha u zgjodh kryetari i Shoqatës së Bashkive të Shqipërisë. Për kontributin e dhënë për Kosovën, Lulzim Basha është shpallur qytetar nderi i Prishtinës. Lulzim Basha është nderuar dhe me titullin e nderit qytetar i lirë i Londrës. Basha është historikisht politikani më i ri që e merr këtë titull dhe shqiptari i parë që nderohet me këtë çmim në Londër. Që prej vitit 2005 Lulzim Basha është antar i Këshillit Kombëtar dhe i kryesisë së Partisë Demokratike. Në zgjedhjet e fundit për kryesinë, Lulzim Basha ishte më i votuari i Këshillit Kombëtar.